Nuk munda të të shihja, sepse në ekran ishte drejtoresha me Sarën, por më thanë që u preke a i sa ishte duke lotuar. Jemi mirë, duhet vazhdojmë. Po gjithsesi një koment, Flogert, edhe nga Leonardi. Është se kisha parë veten në pozitë më të vështirë se sot. Do më thënë, një 15 vjeçar që humbi jetën, dhe ne duhet flasim për këta budallënjë tani, e ke parasysh për këta që zihen me njëri tjetrin, është çmenduri, por kur ajo familjes që japi Perëndia forcë ta përballojnë, sepse skeçi bën. Leonard. Ashtu si ku thotë dhe Flogerti, normalisht dhe më thënë nuk është fort e letë flasësh pasaj për politikë kur ndodhin gjarë të tila, dhe më thënë një jetë e këputur në vogëli, dhe thoja unë, se është as adolescent nuk do të quaja për moshën që ka, nuk i di realisht shkacet që kanë në quar, dhe më thënë deri në këtë humbje jete, roj shpesh dhe më thënë që të paktën hetimi, do më thënë të gjenjë një loj zgjidhje ose një loj arsuetimi, sepse që ka ndodhur, të paktën për familjen që të ketë një loj shpagimi në vetë vete, pasi sigurisht fëmija nuk thehet më mbrapsh, por të paktën të di, do më thënë, sepse ndodhi një gjarë e tillë, dhe të kemi gjithmonë kujdesin e mjaftueshëm që në mosha kaq të delikate dhe në shkolla, sidomos ato publike, prezenca qoftë qytetare, po qoftë dhe e pushtetit duhet jetë shumë më prezente. Unë nuk e kam këtu për asë për politika, asë për t'i vënë në gishtin diku, sepse në ratë të parë duhet jetë kujdesi i të gjithëve. Të gjithëve. Duhet jetë është problem, unë mendoj që është problem qytetarë më shumë se sa një problem dhe më thënë që mund të zgjidheshe nga shkolla, se kundër e thate drejtoresha, aty mund të kishte pasur edhe 20 oficer sigurie, po mund të kishte ndodhur edhe 200 metra pas gardit shkollës, që nuk është kjo historia, dhe më thënë. Mirë, dakord.